Fund Edhe në ato momente kishë marrë nusja telefoni, kishë qyre dhe kishë parë një tavolinë, në të cilin ishën konë dy pjata, tu hongër buk, ka hongër dikush buk, edhe ishë konë një gotë qumë si të atyna, tha, a ke poti që të fotografi, thash, nuk e dija, më bëhë në kartë, tha, po më do këtë, tha, se ti je do të mdallë diska ndryshë, se dy pjata që tu në po dyshoj. Në më nështë e drejtë normale, krejtë, e grave që me dyshuë. Po, ishtë pa unë se peti Po, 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 jo, ishte, ishte konë kështu na cucëll e fmive, avdina. Ha, e, jo, jo ku ka konë për mu. Ja, dhe që edhe një pyti, kështu e bëhojgjës. Pse hëgjëllart kanë qef ketë mi pas grutë më të jeshme, më të mirët? Sa to në marrë i neve. Ha? Grotë ja, më të mira në marrë i neve. Jo krej, ty të pas ka morë, ama jo krej. Allah i dështë, falimderit shumë, zotit në rogë. Unë që atomi që kanë qef mi pas më të mirët, më të... Elhamdulillah, o gjallarët janë në popull, njerës populli si puna jote, bëtësadem si puna Sadris, na kanë vërsue gjithmonë, edhe vajzat që i kanë më të mirët, janë mundu mja odhonë o gjallarëve, për arsye se kanë ditë që janë më të ndershmit, janë më të sjallshmit, janë më të edukumit, nuk ju bëjnë telashe, nuk i raj, nuk janë njerës drogave, nuk janë dëmjës alkohole. Unë e kam pak që të rëmendim, hoqë. Se hoqë, mësë me pas grënë e jeshme, ku ta sheni nusët mire këqyri, shkoj si. Jo, i shala, lele. A shkon menja, hoqë? Jo, shkon menja, jo. Vëllaj, po të të shkon. Vëllaj, ku ta por, një matë mirë. Vëzër Adem, a peqilmi... Bombonjerën, kusarën peqilja ju? Po, bombonjerën... A mos i kanë frymë, bëtë Adem? Ja, ja, nuk i kanë frymë. Sa që është e frymë, unë i tutna. Shqiqirit vishë e ha krejt, e di. Pelon mas emisionit, të qeni ma të tezës të mune, po njëri tuk të të të. Po, kom shumë teze, o burë, 800 shpi, aty ka 2 teze, 1600 teze. 1600 bombonjera. 1600 bombonjera. Marketi. Po. Zotë ju në ro, falë njerës. Je këtë e në ti hushë të foljë. Dhe që hushë si ta angshë. Unë pak edhe me homarë. Bombonjera e patë mua. Mësi Hiç bacadem nuk o problem, me respektin ma të ma të... Po, gjason të ka orë, edhe është i hapur për çdo lloj pyetje. Ju jini xhamati, unë kam njerëz. Unë i respektoj. Shumicën e Gjilanit, edhe shumicën e Vitisë, edhe shumicën e atje i përshëndes gjithë, masi më është dhonë mundësia. Në Zvicër, kur kam qenë shumica prej tyne, i përshëndes gjithë, onën Perizoj, Gjilanit... A je koni më në Zvicër? 5 vite kam qenë më në Zvicër, në rëtinat Zvicër, në rëtinat Bazalantit, aty pari më qenë. Dhe saher shkoj atje në ata jonë ata të cilët më shtesin, i falem drojt gjithë. A, vje për, ma zara, je vëlla mund të kom po mes televizionit, mund pilqeve, Komo në pytjet humorit, fort, ama ato nuk jënë për bashkëpërasi, po... Që pa vjekta një që e tezës? Këtë sa dri, pa, pa, tezës këmë e qua, të ashti, shka mi bo tezja... Ti u gjështu? Po mërto, internet, isha ola i del në fak. Bëllot, falim diri shumë që ishe, falim diri shumë që ke orë. Une ju përshëndes edhe huqën edhe krejt, emisioni fort i mirë, falim diri shumë. Fort i qilum, edhe më ka pëqy huqëa si... Nuk e marrë kemë nervoza ka folë ka i mes... Jo, është shumë i sinqertë edhe është i doqë edhe është i hopër për mundikë. Qërënë nuk jëmë hoqë, po babgjyshin i këmë hoqë, a i ketë nuk i qëlloj ke. Ti kishë pas qëllu gjysën bëllë e këmë? Jo, jo, gjysën si ti qëllën bëllë, po a i shakishte, a i visë që ishë bu mislimon, okej. Se du me vetë edhe hoqën, a bon hoqën në autoban për falën dhe math, a bon më falë math. Mas mithi do t'ishte më i mi zbat, puca të dhe më falë. Pa, bon më falë. Do më thonë, nëse problematika është ta që e forë, që asë mundish mi zbat, puca të ponë rrejtë. Jo, një këmëtar ka kënu të sadria e vetën vitri, pëse thash ti kur ki ku, e ke nëllë kërën mothë, ishin gjizu mothë për falësh. Mas mithi do t'ishte daftë, por nëse s'ka mundësi, atë e... Edhe është vi jo, pak vrejtje në gjimonë, shke e falë i këne gjimonë, Allah i Sërë qatë i falë, qysh falës, edhe këta është lorë hinë dhe farë vajzë i kalëzojnë thela. I tutin pak të rritë, nuk bënë mi friguën. Dhe mi thonë, mi të regu sefte qysh falë. Vrejtje me vend a gjadem, unë njënëm prej videove të para, kër i kumë garkua në YouTube, ka qenë forma falës namazit dhe falemdroj miftijën e ndëruar, i cili e ka marrë atë video dhe sot zyrtarisht forma falës namazit, unë e jenë personajji kryesor dhe kam bi me 10 milion shikime nëse zgaboj kretë videot, aty kini mundësi me pa dhe qysh falët namazit. Shkurtime ishtë ojtë, deshtë ta një pytje para se me falendru dhe babliokon, dalmi pak të këtema se sot është mbojt edhe nëse zgaboj diqka për votime, diqka ishtë pal një riu me i doshër në qytetën e Prizrenit. Jemi shpall në mesin e 10 hoxhallarëve më të mirë, i falemdrojmë gjithë delegatët e qytetit Prizrenit, jo, për qytetin e Prizrenit. Da, kjo i rëndë, da dhe vijë.
Në mesin e 10 hoxhallarve më të votuat kam qenë edhe unë mesin e tyre, kanë qenë mbi 300 delegatë në qytetin e Prizrenit. I falenderojmë gjithë ata të cilët na kanë dhënë besimin dhe janë kont kënaqur. Irfani me siguri ka qenë aty, miku yon. Irfani nuk është aktualisht pjesë e institucionit bashkisë islame, po vetëm ata të cilët jemi në pjesë institucionit, po. E unë jam zgjat mesin e tyre, kështu që i falenderojmë, është një kënder, një kënaqësi, një dion. Së shpejt edhe kryetari bashkisë islame në Prizren. Faleminderit. Këtë punë e vendosën myftia, myftia tek ne nuk shkojnë në zgjedhjet me detyrimisht masi të zgjedhemi këshilli prej 10 vetave, ose 12 vetave, këto e zgjedhën, do me thonë, myftia me emrime. Shkon sikur që shbohet emrimi